Në fakt, nuk do t'jenë të vetmet aktivitetet cilat janë parashikuar të mbahen në qytetet kryesore, po besoj në gjithë Shqipërinë se e përket edhe festave të 7 marsit, referuar kështu edhe diskutimit të fundit që patëm edhe me gazetaren nga Gjirokastra, sepse në këtë momente ne do të ndalemi në një aktivitet mjaft interesant në kuadër të festave të 7 marsit, do të mbahet koncerti që i dedikohet mësuesve dhe grave. Arom Gruaje, do të kemi sot në studio për diskutuar pikërisht për këtë aktivitet, drejtorin artistik të këtij koncerti Olega Rapi, soprano Nina Muho dhe tëftuarin special Neptun Gjata. Mirëmëngjes, mirëserdhët. Mirëmëngjes. Kënaqësi dhe për ne të jemi së bashku dhe në fakt të flasim pikërisht për këtë koncert dhe nisim nga profesor Rapi. Pse vendosët të organizonin një koncert të tillë dhe të sillni pikërisht në këtë ditë? Duhet të kemi parasysh që këto janë festa që në Shqipëri festohen jashtë masave, mos harroj një fakt që femra, nëna është ajo që i jep zhvillim jetës njerëzore. Dhe padyshim ka vlera të jashtëzakonshme në shoqërinë tonë. Koncerti, siç e thatë ju, është një koncert që organizohet 7 marsin, organizon Sinfoart Albania me mbështetjen e bashkisë dhe Art Hotel. Do t'i themi këto patjetër sepse janë këta njerëz që na mundson që neve të organizojmë e një vendin të bukur. Kuptohet që koncerti kanë program jo vetëm këta dy artista të mëdhenj, por ka edhe një grup shumë të bukur, simpatik nga shkolla e kuqe, që do të këndojnë këngë për nënën, këngë për mësuesin, po kështu do të kemi edhe një violinist jashtëzakonisht talentuar, të vogël fare, Darel Bulçari, i cili do të luaj një kone të retë nga koncerte për violin i Pjetër Gacit. Pasaj do të kemi edhe këngë si Kur këndoj për nënën tim e Tavni Mulës, Valsi Lumturis për Thrit Avni Mulës, Vala dhe Detit Kujtim Laros, plus edhe repertor që besoj më mirë mund t'i thonë kolegët e mi. Dhe pikërisht kur flasim për repertorët, cilat do të interpretoni ju, zënjë më gohë? Përveç pjesëve që maestro përmendi, janë dhe disa këngë për sëri kushtuar grua, si Por Una Kabesa, apo Storia dhe Un Amor. Programi do t'jeti i larmishëm. Do t'ketë si këngë shqiptare, ashtu dhe të huaja. Do t'jetë jo vetëm i fokusuar të kun, por kemi dhe Tonin, i cili ka një repertor shumë të bukur, për sëri i larmishëm dhe ndryshe nga koncertet të tjera që unë personalisht kam bajtur. E qartë, dhe në fakt na vjen mirë që jepen vlerë këtyre datave pikërisht duke, le të themi, duke organizuar koncertet të tjela dhe sigurisht duke rikthyer artist në adhe, ashtu si kundër është edhe rasti Zotit Gjata që jeni rikthyer pikërisht për të performuar, apo e? Për mua është një nder dhe falenderoj Bashkinë dhe Zotin Olega Rapi dhe është kënaqësi të bëhet deputoj me një këngëtare që në këtë rast është dhe internacional si Nina Muha, se ka marrë pjesë në Trieste, në Traviatën, që ka pasur dhe tërkitet më të mëdhaja, plus në gjithë, pothuajse në gjithë Italinë dhe jashtë Italisë, që ka marrë pjesë, është një këngëtare internacionale për mendimin tim. Për mua është një nder i madh që marrë parë pjesë në Shqipëri si i ftuar në një festën e gruas dhe festën e mësuesit, që mbi festat të rëndësishme kombëtare dhe internacionale. Dhe paraqitem këtu me një repertor dhe unë këngë internacionale dhe këngë italiane famoze, që i kushtojnë dashurisë, i kushtojnë jetës, si që është Vita Meravigliosa, i kushtojnë jetës, dashurisë për jetën. Edhe një këngë popullore duhet me Ninën, që për mua është... Që hynë në repertorin shqiptar? Ashtë bashkëpunim dhe para, bashkëpunim dhe para. Me gjithatë, Zoti Gjata thotë që ju konsideron edhe si këngëtare internacionale, dhe kemi parasysh edhe doshta eksperiencat, aktiviteteve të tuaja më përpara, qëfar do të thotë këj koncert specifikisht për ju? Pra, cila është ndjeshmëria që ju përjetoni? Po, për së pari, ndjeshmëria është me maestro Arapi, nuk është e parë që bashkëpunojmë. Ndjeshmëria është që ne të tre jemi nga Vlora, dhe mua më pëlqen shumë të bashkëpunojmë me artistët e vendit tim, pasi kemi shumë dhe janë të gjithë shumë të mirë. Dhe ndjesia tjetër është që është e parë që unë marë pjesë në këngë të ndryshme, kushtuar gruas, dhe jo vetëm klasik, sepse deri tani kam luajtur më shumë zhanërin klasik, ku unë jam e profilizuar. Dhe për këtë do doja të afrenderoj Olegun, pasi pati besim
që unë mund të luaj edhe këtë lloj zhanri më së miri me orkestrën që maestro. Duhet ta kisha thënë që në që fillim që jemi vlonjat. Na bashkoj kënga e përbashkët me vlonjat. Jo, na një njeriu ka vështirë të flas për vetë, por duhet të thënë që jemi krenar që kemi Ninën edhe pikërisht e Tunin të ftuar nga Italia, sepse Nina, siç e thatë ju pak më parë, është një këngëtare tani e nivelit botëror, e cila po këndon kudo në botë, ka arritur deri në Tajvan, mos gaboj Nina, Itali, në vende të ndryshme të botës dhe jemi krenar për faktin që kemi artistë të mirë që i bën një on pikërisht Shqipërisë, se në fund fundit artisti është një ambasador i cili prap pikërisht atë që dhe ne shqiptarët kemi vlera, nuk kemi njerëz pa vlera, atë bëhet mëja Shqipërisë. Se jemi një vend i vogël, por në Tajvan për shkakun nuk besoj se di njerëz ku bie Shqipëria. Që ke Nina në një farë mënyrë, ashtu si kurse artistë të tjerë. E promovon më së miri. E promovon më së miri dhe Shqipërinë. Me gjithë, dhe profesor, si është në rasti konkret që ta nxjerrësh Ninën pak nga shinat e klasike, se dhe ta fuzosh pikërisht. E kam provuar me Ninën në koncert që kam bërë në Vlorë dikur dhe duhet të them që pavarësisht të tjera, Nina ka kënduar shumë bukur dhe ky eksperiment ka pas sukses sepse Nina bile në një takim kombëtar që ka qenë orkestra së Arçit dhe ne kemi përfaqësuar Vlorën. Ka fituar shumë të parë. Oh, jam shumë kurioze, unë jam shumë kurioze, si do këndojnë atë këngën popullore të dy, edhe Zoti Gjata dhe Nina. Kur jemi bashkë ne të dy. Okej. Unë ju ftoj nesër në orën 19 në sallën Tonin Arapi, dhe do të shikoni një adoptim shumë të mirë të një forme të Ninës. Pra, nuk ka ndë një shansë që të mashuash kërë është e këtë. Nuk ka, vetëm ne të nërë në të mëjetë. Unë fakt jam të nërë në muzika pop e liriko moderno, kështu që edhe i afrojmë qikë, kërkojmë të afrojmë. Do me thënë, është një mënyre të kënduar i jo në si në muzikën e letë, por një adoptim i vokalit edhe në këngë të ndryshme i cili shkon shumë për shtatë. Pra ndaj juftoj të më shikni në një mënyrë, në një formë ndryshe. Me shumë kënaqësi. Olegu tha një fjalë të mirë shpar, se tha që për Ninën që çon, kur debutojmë për skenat të jashtë shtetit, ne prezentojemi si shqiptar, çojmë një pjesë të Shqipërisë, e çojmë atje, sepse është dhe krenaria e vendit, që nga kemi lindur, nga kemi ardhur, sepse bazat e para kemi marrë në Shqipëri, dhe këtu jemi rritur, këtu jemi formuar. Pastaj e në të pikë ishtë në vlo. Masaron që edhe Neptuni është i këngëtari cili për momentin ka marrë pjesë në shumë konkurse në Italinë edhe Riu sepse jeton në Trieste. Në festivale të ndryshme dhe mua jam krenar sepse Neptuni ka arritur që për momentin ka filluar të menaxhohet pikërisht nga menaxheri i Bocellit dhe kjo nuk është e vogël. Maurizio Martellini. Si quhet, më fal Neptun? Maurizio Martellini. Po. Fakti që ai po bën edhe një disk tani në studion e Bocellit, kjo tregon që kjo do na flasësh pak tani. Se kjo që kanë ngjarë. Tani kshu në Mister çdo gjë, se Mister kemi. Kohë të fundit kam marrë pjesë në një festival rumore, bim rumore festival dedikuar Rafaela Carrà, në vendin e Lestaj në Bellaria, Rimini. Edhe atje, gjatë 6 ditëve të konkurimit që bëm, arrita deri në semifinalisima dhe pastaj gjithë to semifinalistin shkuan për një tur Saremo, gjatë festivalit të Saremos, që ishim atje një javë. Mirësi që iftua dhe Olegu, kësha marrë me vetë. Edhe aty unë njojta me këtë, që ishte sekretari i zhurisë, unë njojta me këtë personaj, nuk e dija kush ishte, dhe më afroj pasaj, pasi mbaruam, më afroj që të bashkëpunonim, bashkëbërim projekt, nuk e dija kush ishte, duke filluar me një këngë, unë tani kënga e parë që kam bërë në studion e Bocellit, ka qenë është kënga 10 ditë përpara, 11 ditë përpara është publikuar nga studio, Un anno d'amore, kënga e Minës, interpretuar nga mua. Është në YouTube, e gjeni gjithë. Ja, prandaj ndjeni krenar me njerëzit tanë, sepse janë artistë që kanë librin. Profesor, ndë njëri nga këtë dy pjesë marsit e dy të ftuarit special, do këndoj sot këtu në studia, po jo? Ka qërët edhe mund të këndoj, mund të bëjnë një këndoj. Po të kishin do një piano? Po akapele, amë profesor. Akapele, jemi. Unë ashtu këndoj qdo ditë. E shumë herë për këngëtarë, për i të vërtetës, këngëtarë zakonisht në basë një mëdhjetë, së fillojnë e këndojnë, sepse... Ngrojnë kordat dhe nërë. Ngrojnë kordat dhe... Jo, edhe normal, nuk mund të këndojnë. Kur që është nuk që rekomandushme, sepse mund pësojnë... E dy gjonë shtot profesori, të ljude mos këndojnë që në gjashtë. Jo, jo, jo. Se Matilda e fillon këngë në gjashtë në gjithë. Çdo ditë, nga hëna në studio. Kishte studiuar për kantë.
Do kishe qenë shumë rehat. Megjithatë jam në rrugën. Dhe meqense jemi dëshirë zoti Gjava për pak fare të na këndosh nga ky bashkëpunim i studios Boçeli. Ju kërkoj, ju kërkoj ndjesë, ju lutem, na jeni se kemi koncertin nesër pas koncertit. Jo, jo, absolutisht nuk duam të dëmtojmë kordat e askujt. Do që ta bëjmë një pjesë. Ja, shikom profesor. Vetëm refreni, mund të bëjmë refrenin po timi bashkë të dy ose mund të zgjidhësh diçka nga repertoari. Ashtu, mala mua pal. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Tombe la neige, et mon cœur se bide noir. C'est ça le sortège, toute l'âme bronze. Si tu dois silence, l'ange solitude. Grazie. Ky interpretim shkon dhe për te, le themi, për te zërë për të shmëri. Do mbaroj me kashë për edhe Nina. Eko, e me la mua palën. Jo, po. Keni preferenca? Qëpër të dëshyra? Si pas kërkesave. Ore, do vim të shojmë nesër. Dhe unë oble potrijo, ki hustu la raja floha njegar, i kal regresar, pare se desir, nol vides hermano vos abes noi ke ugar, por una cabeza me te honde un dia, ke aqui ja hoqueta i risueña mujer, ke a llorar sorriendo el amor que está mintiendo, quema una hoguera todo mi querer. Pam, pam, pam. Por una cabeza, si ya me olvido, su boca que besa, bora la tristeza, calma l'amarguro. E tjera, tjera. Kjo ishte. Kjo ishte fërë. Dhe dojë dhe ajin që e këtë shije, ka ishte bukur, ka ishte mrekullueshëm për profesor. Profesori është pronesh, që se neve nuk mundemi. Pa tjede, me gjithë dhe kjo ishte me dëshirë, ju falenërojmë shumë pak për të dyre. Një diçka, sishme da thoshe që i BIM Festival Rumore këto vitë është bërë dhe internacional dhe e ka ma raj, ka ju në raj, edhe ka mendua që ta bje në Shqipëri. Edhe personajë që mund të organizoj është Olega Rapi. Do të mendojmë. Unë doja të bëja publike. Ja, shumë mirë, sepse gjërat publike mbeten, se harrohen, po nuk u bën publike. Ishte shumë kënaqësi që ju kishëm, dhe sigurisht është mrekulli, besoj edhe për gjithë qytetarët shqiptarë që të shohin një kombinim tuaj edhe në koncertin e ditës së nesërme. Me siguri mesazhet janë shumë të mëdha, sepse është data 7-8 mars, ku është arti sidomos duhet të jetë ai i bashkuar për të përçuar këto mesazhe. Faleminderit shumë. Do të ta përsërisë nesër në datën 7 në orën 19 në sallën Tonino Rapi tek Liceu Artistik. Fantastike, mos e humbisni gjithë ju që po na dëgjoni dhe po na ndiqni, sigurisht ne dham disa shenja artistike sot në studion e emisionit Mëngjes Shqipëri. Nesër do të keni mundësi ta ndiqni programin e plot. Shumë faleminderit që ishit në studio. Faleminderit. Shumë kënaqësi. Faleminderit.